Një ndeshje mjaft interesante do të zhvillohet në stadiumin e qendrës sportive në Tetov, aty ku do të përballen klubi i futbollit Xhepçishti, antare në ligën e tretë Perëndimi dhe FC Shkupi. Vendasit janë të vetëdijshëm se Shkupi është favorite absolute, por në asnjë moment nuk mendojnë të dorëzohen. Do të jetë një ndeshje shumë interesante. Ne jemi të vetëdijshëm se përball kemi një ekip shumë cilësor, siç është ekipi i Shkupit. Një ekip me histori dhe me suksese jashtëzakonisht të mëdha në ligën e parë, mirë po ne besojmë në forcat tona, besojmë në ekipin ton, edhe pse ata janë ekip favorit në këtë ndeshje, ne do të mundohemi dhe do të japim maksimumin dhe nuk i dihet, ndoshta do të bëjmë ndonjë surprizë. Përkundër faktit se Shkupi është favorite, vendasit thonë se futbollit asnjëherë nuk i dihet. Po në futboll gjithçka është e mundshme, edhe pse ndoshta Shkupi është favorit në letër, mirë po në futbol ndodhin surpriza dhe dhash zoti që atë ditë surpriza e këndshme të jemi ne si klub, domethënë FC Xhepçishti, dhe në fund mundet edhe ta surprizojmë ekipin e Shkupit dhe ndoshta të kalojmë në raundin tjetër. Çiftet për 1/16 e finales së Kupës së Maqedonisë janë Xhepçishti Shkupi, Kozhufi Arsimi, Vardar Negotin, AP Brera, Jani Malo, Shkëndija. Klubi futbolistik Sloboden, Bregallnica, Ohri, Besa e Dobërdolit, Shkëndija e Haraqinës, Rabotnitki, Karbinci, Sileksi, Boreci, Detonit, Plaçkovica, Sloga 1934, Struga, Trimlum, Skopje, Pelisteri dhe Novaci, Vardari. Ndërsa tre takimet të tjera do të zhvillohen më 2 tetor, me fillim në ora 14 takohen, Pobeda Gostivari, Bashkimi 1947, Voska Spor dhe Bellasnica, Makedonia, Gjorgje Petrov.